Mbështetën amendamentin, 29 e kundërshtuan, abstenuan 3 deputet, nuk kalon amendamenti 25. Amendamenti 26 nga zoti Tahiri, urno zonja Musliu. Faleminderit kryetar. Në organizatën buxhetore, Ministria e Punëve të Brendshme me kod 214 në paragrafin Policia e Kosovës, në kodin funksional 030 Shërbimet Administrative, propozoi që të shtohet kodi i ri buxhetor në vlerë prej 10.354.392 euro për pagesën e pensionimit të parakoshëm të zyrtarëve policor të Kosovës dhe punonjësve të Inspektoriatit Policor të Kosovës me autorizime policore. Mjetet financiare, sekur më sipër, ripërcaktohen dhe ndahen nga organizatat buxhetore, Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve me kod 201 nga nën programi kontingjencat e Ministrisë e Financave me kod organizativ 28900 nga kodi funksional 0102. Arsytimi është kë, pavarësisht se kë pushtet dhe kjo shumicë parlamentare në qershor të këti viti ka rëzuar me vot projekt ligjin për pensionimin e parakoshëm të zyrtarve policor të Kosovës dhe punonjësit e inspektoriatit, nismën e të cilën e kishte marë grupi parlamentar i PDK-s, është detyrim shtetror dhe mbi partijak, rregullim ligjor i njohjes së drejtës në pension për zyrtarët policor të policisë së Kosovës dhe punonjësit e inspektoriatit policor të Kosovës me autorizime policore. Është koha dhe momenti që në këtë projekt ligj të ndahet dhe parashikohet buxheti për zyrtarët policor, punonjësit e inspektoriatit për zbatimin e ligjit që krijon bazën për fitimin dhe njohjen e të drejtës në pension të rregullt me plotësimin e kushtit të arritjes së moshës prej 55 vjet. Duke marr parasysh faktin se nga të dhënat zyrtare të lidhura me zyrtarët policor në të cilat ka rezultuar se mosha mesatare zyrtarëve policor në shërbim është e lartë dhe si e tillë kërkon adresim të menjëhershëm institucional propozimin një projekt ligji të tillë si dhe buxhetimi i tij me projekt ligjin për ndarjen buxhetore për vitin 2024 është jo vetëm i nevojshëm, por edhe i domosdoshëm. Prandaj, ashtu siç kam theksuar edhe më herë, duke ditur se policia e Kosovës edhe pse është policia më e re e themeluar në Evropë, ajo fatkeqësisht nuk është e re edhe me moshën e zyrtarëve të saj. Mosha mesatare e policisë e Kosovës kalon moshën 47 vjeçare, andaj është e domosdoshme të bëhet shqyrtimi dhe miratimi i këtij projekt ligji që krijon bazën për njohjen e kësaj të drejte, por edhe ndarja buxhetore për zbatimin e tij. Vetëm vendi ynë deri më tani nuk u ka njohur dhe rregulluar të drejtën zyrtarëve policor dhe punonjësve të inspektoriatit policor me autorizime policore në pension të parakoshëm. Vlen të theksoj se me hyrjen në fuqi të ligjit për pensionim të parakoshëm do të ketë implikime financiare në buxhetin e Republikës së Kosovës për policët që me 1 janar të vitit 2024 mbushin moshën 55 vjeç. Kosto financiare është në shumën prej 7.441.000 euro e 632, ndërsa për familjarët të cilët e shfrytëzojnë pensionin familjar është shuma 1.172.760 euro. E të gjitha këto vetëm për vitin 2024. Sa i përket pensionit vullnetar, është pamundur që të parashikohet se sa persona do të kërkojnë pensionin vullnetar me rastin e arritjes e moshës 50 vjeç. Megjithatë, kemi parapar se do të pensionohen 5% të punësuarve me një kosto në vitin 2024 prej 1.741.040 euro. Sa i përket çështjes së pensionimit invalidor, aktualisht nuk kemi informata se sa është numri personave dhe shkallën e invaliditetit. Andaj, kjo do të plotësohet nga organet kompetente në vazhdimsi. Prandaj të nderuar kolegë deputet, më shumë se kush do tjetër, policia e Kosovës është meritore për shërbimin e tyre, për integritetin dhe profesionalizmin e tyre.
parë të cilve sot është shembull në besimin e publikut. Për këto arsye, ju ftoj ta votoni këtë amandament dhe pasaj bashkarisht të hartojmë dhe propozojmë ligjin për pensionimin e parakoshëm të policisë së Kosovës. Faleminderit. Amandamenti 26, i ftojmë deputetët kthehen se nuk pe dia kvorum a kemi. Gjashtëdhjetë e dy deputetë që në kemi tash për tash duke marrë pjesë në seancë. Kush e mbështet amandamentin 26? Kush është kundër amandamentit 26? Kush abstenon? Shtatëmbëdhjetë deputetë mbështetën amandamentin 26, 43 votuan kundër, 5 abstenuan, nuk kalon amandamentin 26. Urnë gane? Se kemi këtë praktikë për urnë. Faleminderit shumë kryetar, sinqerisht, më vjen shumë turp që jam pjesë e këtij parlamentit. Sot e keni pas mundësinë që të përmirësoni gabimet që i keni bërë gjatë gjithë kësaj legjislature karshi policisë Kosovës. Është turp që sot, kur i keni detyruar policinë e Kosovës të dalin në protesta publike, të kundërshtoni një amandament bazik, elementar, i cili e ka arsyeshmërinë në kodin buxhetor. Dhe ju për inate personale, politike, sot votoni kundër këtij amandamenti, turpi qof mbi ju. Jeni duke shkatërru shtetin, prandaj kjo është e pafalshme. Turp është që në këtë kuvend sot vetëm 17 deputet të votojnë pro ligjit e pensionëve të policisë. Turp. Amandamenti 27, kush e paraqet Bekim Haxhiu, urdhoni zoti Haxhiu. Falënderit kryetar. Amandamentin 27 është për ndërtimin e stadiumit.